Me ka vjedhjet e kryeministrit Edi Rama ka vlerësuar kryetari demokrat Sali Berisha projektin për ndërtimin e portit të Durrësit. Duke folur për mediat jashtë kuvendit, ku i dha vetëm 2 minuta kohë, Berisha tha se përmes këtij akti vjedhet prona publike, për së cilës përfitimet janë më rëmendëse deri në 3 miliardë euro. Do përdorim çdo mjet për të mbrojtur pronën publike të qytetarëve shqiptar më të çmuarën që ata kanë sot. Aty po vidhen 200.000 metër katror trull, se është zgjuar, keni marrë vesh besoj. Nuk është më vetëm trulli tek porti, jo, ka kaluar te Hekurudha dhe është ngjitur gjithë afër qendrës Durrësit. Dhe është dhënë klanit Rama Alabar, të cilët bëjnë së paku minimumi 3 miliardë euro. Do ndërtohen 12.600 apartamente, që të gjitha mbi 60% janë me aksioner të panjohur, do më thonë të klanit Rama. Për Berishën, Shqipëria financiarisht përfiton një shumë të papërfillshme. Fiton Shqipëria, sa fiton Shqipëria, 200.000 euro në vit gjithsejt. Imagjinoni çfarë ndodh. Mblidhen klani Rama me zëngjinët e tij në kulla 1834-sh, pranërtoi një Dubai, një parajs të tyre, duke vjedh këtë pasuri prallore dhe jo vetëm kaq, po duke ngarkuar një bartë të tmerrshme mbi taksëpaguesit shqiptar, të cilët duhet paguajnë 2 miliard euro për ndërtimin e portit të ri. Edhe kolonizatorët më të egër, edhe kolonizatori më mizor, nuk mund t'i bënte një kombi këtë që i bën Edi Rama. Pjesë e aferës korruptive, sipas kryedemokratit Sali Berisha, është edhe për arsye e tij Lulzim Basha. Çdo gjë është e faktuar, pretendoi Berisha. Kjo marrëveshje ishte për tragjedin e Shqipërisë, marrëveshje pozit-opozit. Kjo është absolutisht e vërteta. Por jo pozit-opozit si të themi formacione politike, por si persona hajdut të pamshirë, Edi klani Rama me klanin Basha. Kjo është faktur. Ai që ishte, edhe njëherë, se ka njerëz që thonë pse po e thua për Bashën, e them për të thënë të vërtetën unë, sepse ai që ishte administrator i simfonisë, ja kishte vënë me simfoni tani, imagjinoni ju, se ishin simfoni të dy, ishin në parajs simfonisë, ai ishte administrator edhe i Rams edhe i Bashës, i nërmarjes simfonia dhe i nërmarjes së kunatit apo bashkëshortës së zotit Basha. Ndërkohë që kreu i Partisë Demokratike flisën në oborrin e parlamentit, në sallën e seancave kryeministri Edi Rama mbrojti projektin e portit të Durrësit. Do ta impaktoi GDP-n e vendit 1.2 deri 1.8% çdo vit prodhimin e përgjithshëm kombëtar të Republikës së Shqipërisë. Ndërkohë që në 10 vjeçar operimi do të jetë një motor ekonomik me një kontribut 8 miliard euro në prodhimin e përgjithshëm kombëtar, ndërkohë që do të ngrejë peshë vlerën e Durrësit të gjithë Shqipërisë. Deklaratat e kreut të qeverisë për opozitën nuk mund të mbulojnë një projekt i cili në thelbin e tij ka vjedhjen dhe korrupsionin.